Sezoni i turistik ka një zyrtarisht, por problemet që po e shoqërojnë edhe këtë vit janë të shumta. Kjo ka bërë që prefekti e qarkut të Shkodrës, Melinda Angoni, të bëjë bashkë në tryezë përfaqësues të pushtetit lokal dhe atij qendror. Bashkia e Shkodrës nga ana e saj kërkon më shumë angazhim dhe të institucioneve të tjera, ndërsa po punon për riparimin e infrastrukturës, ndriçimin dhe përmirësimin e pastrimit. Në Velipoj rrugën të Fishta, e cila është problem shumë, vjet kena pas problem, vjet drejtori kena pas ndalim të parkimit, nuk ka funksionuar. Tu poți spune asta, să tu parcoi mașina me torga Kosovë, dar ne nuk mund ndërhym, s'kena mjetë, s'kena korretret, si me bo shamu dhe kënë që me u sistemu. Me bo një sens, ato. Si mjetë kena bo e sens. Ashtë vendos tabela, a bo vizimi rrugës, ashtë bo komplet derit e hidrovori, mu parku dhe anësh. Me një krak, pra vetëm hymja. Se aty, po, kemi kontaktu dhe me policinë, cilin të da monitorojmë, komplet gjithë sezonit verore të rrugë, në qëse kome pas kënë rëvojtë dhe në shkojmë, në rrugë që mos përsëritet mo. Një problem tjetër që kënë diskutu dhe bosh prefekt e pjesa e kafshve, që dolin të qysh në trosh, dhe në Velipoj që bëhet një shetsim për... Nu, aja është gangren, por në Velipoj në kena pas sukses, me policin, bosh me policin. Në gjdo pikyqe, identifikuar si problematike në krimin e trafikut, do të ketë patrull policie, duke nisur që nga data një korrik. Për këtë drejtori policisë së qarkut Shkodër, Hamdi Fjora, ka nisur ndarjen e punës me 12 orë në teren, në mënyrë që të ketë staf të mjaftueshëm. Gjitha këto pikat, që janë, apo nyjet që më të theme, që janë të identifikuar si problematike për trafikun, do ketë oficer përgjegjës, sidomos në pikun, në gjesh, në vajtje, në plazh dhe në këthim. Pra, qofte ura, qofte hargu i bërditës, apo të në fshatin Velipoj, të ketë përgjegjës me 3-4 punonjës, me dhe bëjmë maksimalen tonë, pasaj shumë gjëra nuk janë dorën tonë, se që ta të jo infrastruktura, jo këto. Dëtyra jonë është me qenë në krytë dëtyrës dhe në shërbim qytetarë. Edhe Kufiri këtë vit ka një bashkëpunimet mirë me Palen Malazeze, dhe e synon që kalimet të bënd të përshpejtuara në mënyrë që e të evitojnë radhët në Kufi. Problem në plazh mbetet vendosja e bovave dhe lëvizja motorëve afër ujit. Kryesisht kemi patur fluks këto 10 ditë mbi normalen edhe viteve të fundit, çka kemi përballuar, nuk kemi krijuar radhë të gjata dhe vonesa të qytetarëve. Për këtë kemi bashkëpunuar edhe me kolegët malazez, të cilët janë përgjigjur në kohë kërkesave tona për aplikimin e procedurave lehtësuese. Vetëm dy subjekte kanë leje për nxjerrjen e motorëve në ujë. Pjesa tjetër janë të palitshëm ndaj institucionet kërkuan bashkëpunimin edhe të agjencisë së bregdetit në këtë çështje, pasi përvojat e viteve të mëparshme nuk kanë qenë pozitive. Unë kam kërkuar që të dalim një aksion përbosh, nëse ti lëmi një afat kohë, nëse ata nuk e zbatojmë, nuk mund të shkojmë drejt penalizimit të kontratës krejt, por duhet po nuk është timi i fije, po nuk u bëmë ton bashk, ata ashtu do ecin. Dhe ajo nuk është mirë, nuk është totalisht kështë, më thonë, dhe në vitet është emergjente në hyrja në të dy pika. Eksperiencët i kina poshë këqia, vitet tjera motorët të bo gjiru në brek, që është rrezik për pushuesit dhe për plazhistët. Unë do të komunikoj me drejtor Andiun, edhe kur t'i blokojmë ato mjetet, pasaj do t'u marim, do ketë telefonam, do t'i blokojmë mjetet, më mirë një mjet i blokuar se një qytetari dëmtuar. Po pra, dohën, e kina fillu qysh me pjesën e dohën stacionin e policisë të Velipojës të evidentimin e subjekteve dhe individve që do të hellin det, po do të hellin det këto mjetë motorike dhe të kushtë janë pajisën me lendë dhe kushtë jose është një certifikat e veçantë që mërët nga durës. Nga durës, si lëshon, durës, si lejnë e qarkullimin, pasaj ajo administrojët në kuptimin brenda regullave. Pasaj pjesa bovave është marë, do thonë, është edhe një detyrim që du të kenë, do thonë, edhe subjektet sepse nuk mund të qarkohet i gjithë si përfaqe e detit, po do t'jen janë të bovat përcaktume në basë të tine kriterëve që do të hilën, po, do të ketë një, do thonë, pikorin tusi. Prefektja Melinda Angoni kërkoj që këto problematika të marrin zgjidhje në mënyrë që të ketë një sezon të sigur turistik. Kam idenë që këto fundjavë gjithsesi nga policia shtetit janë marrë masat, po ashtu edhe nga policia bashkjake duke fillu qështani me lehtësimin, i herë të parkingjeve të rruga që pakten kemi një të erodrinit dhe të rrëtropullimit
të bypassis, sepse kemi një lëvizje të lirë, jo vetëm për qytetin, por edhe për qarkullimit mos ta krijohet ajo fenomeni i tamponit edhe i shishes.